Ne, si subjekt politik, nuk pajtohemi me këtë procedur të votimit pra projekt ligjeve, pa u analizuar fare. Këtë kundështie kemi pasur edhe javën e kaluar, pra të ejtën, kur u shqyrtua në parim pra ky projekt ligj. Pra ky kuvend po i kalon ligjet në gjitha procedurat për brenda vetëm një jave. Nuk guxojmë lejojmë miratimin e ligjeve kësisoi dhe asesi kur kemi të bëjmë me një projekt ligj shumë të rëndësishëm. Pra ju e dini që i njëjti do duhet i mbrojtë të drejtat e palëve në procedurën gjyqësore, si dhe është i lidhur me sferën e ushtrimit të lirë të profesionit, pra të profesionit avokatis. E që në përmbajtje ti, pra përmbajtjen e këtij projekt ligji, as nuk mbron të drejtat e palëve në procedurën gjyqësore dhe as nuk lejon ushtrimin e lirë të profesionit avokatis. Pra edhe ne subjekt politik kemi pasur shumë vrejtje për mbajtësorin lidhje me këtë projekt ligj, e gjithashtu edhe Oda Avokatëve dhe Shoqëria Civile, mirë po fatkecisht nuk janë marë parasysh vrejtjet e tyre, me që nuk është organizuar dëgjimi publik si është praktik për shqyrtimin e gjitha ligjeve. Pra, vrejtje tona kanë qenë në paragraf 19, paragrafi 4, kushtet për regjistrimin pranë Odës Avokatëve, mëtej 21, paragrafi 3, që ka të bëj me dokumentet ekzekutive, 23, paragrafi 1.5, ku janë të përfshira kushtet për regjistrimin avokatëve dhe praktikantëve, 29 dhe 30, ku janë të konceptuara dy format ushtrimit avokatis, e që kjo bjen kundështim e ligje tjera që janë fuqi, 36, ku parashihet heqja e lirisë së avokatit dhe bastisja e zyrës së tij, por edhe tek neni 48 paragrafi 1 ku flitet për mbikëqyrjen dhe për cilën e punës së. Pra, jemi thirrur nga Komisioni për Legjislacion për t'i bërë amandamentet për vetëm 2 orë. Pra të hënën jemi thirrur në ora 10 t'i bëjmë amandamentet deri në 12 sepse komisioni duhet ta shqyrtoj në pra për shqyrtimin e dytë këtë projekt ligj dhe ta dërgojnë në seancë. Pra kjo është mendësia e mbrapshtë të bërjes ligjeve dhe ne mendojmë që duhet të ndalet kjo mënyrë e të bërjes ligjeve. Ne kemi pra përvojën e miratimeve të ligjeve në procedurën e përshpejtuar dhe fatkeqësisht ato ligje kanë sirtarët e qeverisë dhe nuk janë zbatuar fare. Pra për arsye të procedurave dhe përmbajtjen e këtij projekt ligji ne do të votojmë kundër. Ju faleminderit.